janë përpjekjet e fundit të Zotit Berisha për të mbrojtur nga një hetim për korrupsion që është kundër ti. Ai thjesht përpiqet pra ka gjatë gjithë kohës, madje unë mendoj që gjithë këto vite ai e ka marrë peng opozitën duke e përdorur atë për interesin e vet për të mbrojtur nga kjo ditë. Vetë reforma ndërtësia i ka nuhatur që herët dhe vetë futja opozitës në hullit e një opozite konfliktuale pa sens duke bërë në gjykimin tim harakiri ndaj vetë vetës ka qenë një instrument për ta përdorur atë jo për të marrë pushtetin, jo për të fituar pushtetin, jo si një alternativë ndaj pushtetit, por si një mburoj ndaj gjykimeve me të cilat ai do të përballej. Në dy vite Berisha është përpjekur ta marrë partin për ta përdorur për këtë ditë. Dhe ajo që ai e quan revolucion është pikërisht një përpjekje për të kërcënuar vendin me destabilitet, si një mjet për të shantazhuar organet gjyqësore që të mos ta dënojnë. Dhe kjo u reduktua pastaj duke degraduar si forcë politike. Ajo u reduktua tek ajo që u quajt aksion pra mosbindje civile në parlament. U reduktua pastaj në pirgje karrikesh në parlament dhe djegje letrash apo hedhje tymuese në sallën e parlamentit. Pa mund cilësohet. Të gjitha këto shtohet protesta janë thjesht instrumente për të luftuar politikisht një proces hetimor penal. A mund të cilësohen mbështetje kur pjesëmarrja është e ulët për të disatën herë? Dhe pyetja lind pse organizohen ato? Po sepse ai kërkon të kapet pas fjesë kashës. Këto janë thjesht fia kashës ku ai kërkon të shpëtojë nga mbytyja. Do të thonë për mua kshu i shoh këto. Për më tepër që këto lloj protestash thjesht e shfaqin Berishën dhe grupin e tij politik të dobët përpara publikut.